Ju përshëndes të gjithëve kudo qeni duke na ndjekur shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin politik ku të ftuar të radhës do të kem deputetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim zotin Flamur Çela. Ndërkohë shikues të nderuar, unë bëj me dije se gjatë kësaj bisede do të flasim për zhvillimet më të fundit aktuale për parlamentin dhe jetën parlamentare, por në pjesën e dytë dhe që do të jetë edhe më e nxehta është ajo politike ku do të flasim për marrëdhëniet mes koalicionit, protestën e opozitës dhe çfarë pritet të ndodhë. Do të shkojmë në zgjedhje në 18 qershor apo jo. Gjithsesi, për këto dhe të tjera do të zhvillojmë bisedën në studio me deputetin Çela, i cili ne falenderoj që është i pranishëm. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ndërkohë, veç valve të televizionit, pikërisht këtë bisedë ndiqni drejt për drejt edhe në radio 6+1 Vlora, por njëkohësisht shikues të nderuar edhe në faqen ton të internetit, në live streamin ton 6+1vlora.tv, por edhe në paketat ku televizioni ju ngjendet në vendin ton, por edhe në të gjithë botën. Ndërkohë, zoti Çela, ju keni qenë një ndër deputetët që edhe pse keni shumë pak kohë në parlamentin shqiptar, për shkak se keni marrë një mandat më pak se gjysma, ishit aktiv dhe jeni aktiv momentalisht. Pra, ju kemi parë të trajtoni shumë problematika gjatë kësaj kohë shumë të shkurtër që keni në këtë pozicion të ri. Do doja diçka në lidhje mes aktivitetit tuaj parlamentar që përfshin seancat plenare, por edhe komisionet parlamentare ku ju bëni pjesë pikërisht në Komisionin e Sigurisë. Përpara se të kalojmë një për një tek shtjellimi i kësaj çështje, si është jeta parlamentare, zoti Çela? Atëherë, siç e pata premtuar në intervistën e kaluar, unë do vija shumë shpejt për të bërë një llogari dhënje në lidhje me aktivitetin tim politik për të justifikuar besimin që qytetarët e Vlorës në mbarë qarkun më kishin dhënë. Tashmë unë vim me bilanc të qartë, me disa fjalime në seancat plenare. Tishtë për mua do kisha mbajtur në çdo seancë plenare nga një fjalim, por në disa raste nuk mi kanë marrë në konsiderat kryetari grupit parlamentar, pasi unë kam qenë shumë intensiv në lidhje me kërkesat e mija për qytetin e Vlorës kryesisht, po edhe për qarkun e Vlorës në përgjithësi, dhe për mos të dalë nga objekti i zakonshëm i agendës seancës plenare, mua në disa raste mi kanë refuzuar. Gjithsesi, në pak kohë mund të themi që bilanci është shumë i mirë i fjalimeve të mbajtura dhe kryesisht kryefjala e fjalimeve të mia ka qenë qarku i Vlorës. Cilat kanë qenë problematikat që ju keni trajtuar, zoti Çela, në këto fjalime që keni mbajtur? Ka qenë temat ndryshme, por ajo që ka patur më shumë nësi ka qenë çështja e turizmit. Frytet e ndryrjeve të mia kanë filluar po jepen. Rasti më i fundit ishte lejimi për arsye turizmi i anijeve, flotës anijeve turistike që duhet të shkojnë në ishullin e Sazanit, dhe çështjet të tjera që kanë të bëjnë prapë me turizmin, sikurse po është përfshirja në diskutim e taksës TVSH-s, e cila nga 20% mendohet se do zbresi në masën 6%, por është e nxituar, po të them që do realizohet. Jemi në proces diskutimesh intensive për ta realizuar edhe këtë pjesë të programit tonë. Në çështje të tjera kanë qenë të shumta, kam pasur edhe diskutime në institucione të ndryshme në lidhje me çështje të punimeve publike, në lidhje me çështjet e ambientit dhe të tjera si këto. Ndërko, mendoni se me këto fjalime që ju keni mbajtur në kuvendin e Shqipërisë keni rritur të prekni disa nga problematikat që sot shqetësojnë qytetarët? Pra, duke qenë se ju jeni përballë qytetarëve në këtë emision për të dhënë llogaridhënie në këto pak kohë që ju jeni në kuvendin e Shqipërisë, mendoni se keni plotësuar atë mision të cilit ju i keni vendosur vetes?
Unë nuk naqem asnjëherë me detyrat që jap vetes time, por mund të them që në finalet të diskutimeve të mia, qoftë në seancë plenare atje në foltore, po edhe në diskutimet në ambjente më të mbyllura, konkluzioni i homologëve të mi ose përfaqësuesve të institucioneve ndryshme është, më fal, po ju jeni me opozitën apo jeni me pushtetin? Unë i kam thënë shumë qartë që jam me Vlorën dhe qytetarët e saj. Është detyrim imi kash i qytetit tim, ndaj kash i qarkut të Vlorës, që të përcjellë gjitha shqetësimet që ata kanë dhe të luftojë për zgjidhjen e tyre. Sigurisht që shumë kemi bër, shumë pak kemi bër, kemi shumë për të kryer, por gjërat nuk janë aq të thjeshta dhe unë nuk gëzoj absolutisht se kam realizuar kaq. Kemi shumë detyrime të tjera për të bërë dhe në këtë luftë për momentin jemi të vetëm, por avash avash do arrim të marrim dhe fitore të tjera. Sa është edhe interesimi i grupit parlamentar Lëvizja Socialiste për Integrim për qytetin e Vlorës, zotit Çela? Pra, në lidhje me problematikat që ju ngrini, ju shqetësojnë dhe ju, por edhe qytetarët. Qytetin e Vlorës, në thelb e përfaqësoj unë. Deputeti vetëm i qarkut të Vlorës është aktualisht vetëm një individ, e ka emrin Flamur Çelaj. Tematikat që unë trajtoj gjen mbështetje, por në disa raste ndodh që më kanë kërkuar të ulë intensitetin e kërkesave të mia, pasi siç duket kam përbërë shqetësim edhe për grupet e tjera parlamentare dhe ministrit përkatëse të linjës. Përkohë, ju jeni dhe pjesë e komisionit të sigurisë. Çfarë është duke u diskutuar momentalisht në këtë komision dhe cilat kanë qenë ato problematika që ju keni prekur aty? Komisioni i sigurisë përbëhet nga një numër i caktuar antarësh, deputet përfaqësues të disa grupeve parlamentare. Dhe gjithë trupa e deputetëve që merr pjesë aty në si fillim ka një profil që ka të bëjë me sigurinë, përfaqësojnë disa kritere siç është certifikata e sigurisë DSIK, cilën edhe unë disponoj, dhe na jep akses për çështje sensitive që kanë të bëjnë me sekretet shtetërore ose top sekret. Kryesisht, Komisioni i Sigurisë Kombëtare trajton çështjet të institucioneve ligjizbatuese, edhe për ushtrinë, edhe për shishin, edhe për policinë e shtetit, dhe për të tjera çështje si këto. Jo vetëm raportet, një femi me raportet vjetore, por edhe me ndryshimet e bazës ligjore dhe çështjet të tjera të kësaj natyre. Aktualisht kemi pasur një aktivitet shumë të ngjeshur, sepse u mbyll një vit dhe duhet të kishte një lloj llogari dhënie. Kemi pasur edhe disa ndryshime ligjore, disa projekt ligje për shtesa dhe ndryshime për ushtrinë dhe për policinë e shtetit. Sigurisht që unë kam lozur rolin tim shumë aktiv aty, si njeri i profilizuar dhe është normali që të ketë edhe debate dhe diskutime teknike në lidhje me çështjet caktuara. Shumë elementën e neve apo e mërtesa, që janë shumë të rëndësishme në thelbë. Pra, është një komision i sigurisë dhe një komision i rëndësishme, apo jo? Po, është komision shumë i rëndësishme, por nuk është shumë i ekspozuar si kurse komisioni ligjeve apo komisioni i veprimtarive produse edhe të tjera si këto, pasi disa nga mbledhjet tona bën në mënyrë diskrete largë vëmendjes së kamerave dhe janë çështje tepër sensitive. Aktualisht në këtë komision ka një debat teknik për gradat e nivelit të lartë. Çfarë janë këto grada, për çfarë bëhet fjalë? Atëherë, në policinë e shtetit ka pas një koncept të dyzuar të gradave. Ka pasur një koncept për gradat me meritokraci, dhe cila darin dhe një nivel caktuar X, për të vendu grafike, dhe mbi këtë nivel janë vetëm 5 poste pune, që janë drejtuesit e nivelit shumë të lartë në hierarkinë e policisë, është drejtori përgjithshëm në drejtorat e policisë, të cilët në vetvete data janë drejtora të përgjithshëm, por për departamentet caktuara, të cilët sipas kolegëve
të mi nuk duhet të punonin më pas marimit të mandatit të tyre. Unë në këtë rast pata një këndvështrim timin, i cili ka të bëj me një këndvështrim tjetër. Policia shtetit është ajo që balafaqohet më së shumti me krimin në përditshmërin e vetë dhe kur bëhet fjalë për nivelin e lartë të kuadrit të policisë së shtetit, neve nuk mund të lejojmë që element shumë të kualifikuar mbas marrimit të mandatit në drejtim të dalin në rrugë të madhe. Kjo është si me ta lënë tjetrin, do të thonë pa zot dhe të pambrojtur. Ndërkohë që ata janë koka e policisë dhe supozohet luftojnë krimin. Në momentin që këta njerëz janë të pa motivuar, nuk do bëjmë mirë as detyrat e tyre. Dhe këtu ishte këndvështrimi ynë me kolegët e mi, të gjithë kolegët socialistë në fakt ishin të mendimin për largimin nga shërbimi trupës policore të gjithë këtyre efektivave që mbaronin mandatin, kurse qëndrimi im i pandryshuar në asnjë rast ishte që kjo forcë shumë e rëndësishme e policisë së shtetit, e cila shërben edhe si një lloj arshive njerëzore në lidhje me shumë ngjarje që ndodhin policinë së shtetit dhe këta janë shumë të ajournuar, do të thonë është një investim që neve nuk mund ta hedhim në rrugë të madhe. Në finale mund të kemë humbur për momentin e parë për shkak të shumicës së votave të deputetëve socialistë në komision, pasi propozimi më kërka vetëm nga kryetari i komisionit, zoti Brau, por me sa kam kuptuar, e gjithë policia e shtetit është në të njëjtin këndvështrim me mua, edhe ministri i brendshëm i tanishëm, zoti Xhafaj, ka përshëndetur këtë qëndrim timin dhe unë kam bindjen se deri në momentin që ky projekt ligj do kaloj në parlament, propozimi im do marri fuqi dhe dorëzohen propozimet e kolegëve të mi. Pra, me sa kuptova, bëhet fjalë për drejtuesit e lartë aktual të policisë së shtetit apo janë persona specifik? Atëre, këto janë poste specifike. Gjithsesi bëhet fjalë për 5 pozicione, 5 poste pune. Por këta njerëz janë si ai truri i kompjuterit që furnizohet me shumë informacion. Të largosh nga trupa e policisë këta njerëz, kur ata mund të pranojnë vullnetarisht që të zbresin te grada që ka marrë me meritokraci, është gabim më i madh t'i lësh në rrugë të madhe. E para bie besimi te shteti, i cili nuk kujdes ka as për njerëzit e vet. E dyta, neve na ikin asete njerëzore të kualifikuara dhe të mira zhurnuara me ngjarje dhe çështje të caktuara në historikun e policisë së shtetit dhe të vetë shtetit. Shteti në vetvete mbahet në drejtimin e vet nga pak njerëz, të cilët merren me dirigjimin e gjithë strukturave të tjera dhe të lëshosh këta element kualifikuar për shkak të detyrës dhe eksperiencës do jetë një gafë e pafalshme. Duke qenë se jemi tek policia e shtetit, si vlerësoni punën e policisë? Këndvështrimet tona mund të jenë dhe subjektive, por ajo që merret për bazë si një dokument shumë serioz është raporti i Departamentit të Lashtit, i cili ka konstatuar disa problematika të cilat nuk kanë qenë në raportin e një viti më parë. Është e vërtet që policia e shtetit ka performuar mirë në policimin në komunitet dhe shërbime të tjera, por duhet pranuar që policia e shtetit duhet kishte bërë më shumë në luftën kundër kanabis. Nuk mund të fshihemi pas gishtit, në qytetin e Vlorës është qyteti që ajournohet më shpejt dhe më qartë nga çdo qytet tjetër i Shqipërisë për shkak të afërsisë me Italinë. Kemi lajme për dita për trafik të kanabisit, për pilota gomonesh që gjenden
që nxjerr deti dhe gjërat kësaj natyre, të cilat në Selb janë shumë dramatike dhe unë prej këtu i bëj thirrje ministrit Xhafaj të marrë masa drastike për eliminimin që në embrion të këti fenomeni, që në kultivim dhe deri tek përcjellja e drogave jashtë vendit. Në çështën e policisë ju ndajni me mazhorancën, me Partinë Socialiste, cila është forca kryesore. Si rezultatet pozitive, thot Partia Socialiste, në drejtim të luftës ndaj krimit, trafiqeve, kurse ju keni rezervat tuaja në këtë drejtim? Po, gjithmonë policia e shtetit do përballet me problematikat kësaj natyre. Unë nuk kam qasje për të sulmuar policinë e shtetit. Nëse flasim për këndvështrime të formacioneve politike, është një gjë tjetër, por në vetë vete unë vi nga një profil i cili e ka të qartë sakrificat që bëjnë oficerët e policisë së shtetit. Nëse ka element të inkriminuar dhe të korruptuar brenda policisë së shtetit, kjo është një moment i mirë, marrja e ministrit të ri mund të bëjë që të shirohet kjo situatë, të merë masa ndaj elementve të inkriminuar dhe policia e shtetit të pastrohet nga një situatë që është krijuar. Doja që të flisim tani për disa nga problematikat e hasura në qytet. Ju keni qenë ndër deputetët apo ndër personat që keni dalë kundër TIS Parkut, pra nuk e keni pranuar këtë kompani që të operoj me aktivitetin e saj në Vlorë. Aktualisht nuk punohet, pra TIS Park nuk duket gjëkundi. Mendoni se kjo është një fitore e juaj personalisht dhe i qytetarve për këtë kaos që ngritët, apo çfarë po ndodh? Kjo është fitore e qytetarve, Lonjat. Unë jam pjesë e qytetit. Jam njëri mandatuar për të shërbyer qytetit. Ka shumë diskutime në lidhje me këtë çështje. Ka akuza për aferë korruptive, ka akuza për shumë gjëra, por unë do të shikoj më thjesht çështjen. Ka një kontestim mbar qytetar ndaj këtij koncesioni. Në momentin që populli i Vlorës reagon, dhe këtyre është detyra ime si i zgjedhur, jo vetëm imja, por e gjithë kolegëve të mi dhe e gjithë këshillit bashkiak, të marri masa për ta nxjerrë jashtë loje atë kontratë koncesionare. Unë nuk e di se çfarë është duke bërë tani me të. Kemi parë dhe dëgjuar që ndodhin lloj-lloj fenomenesh në lidhje me bashkinë e Vlorës. S'do të akuzoj bashkinë, do të mirë kuptoni, po them që ndodhin shpeshherë gjëra që mbulohen nga i perde, ambiguiteti dhe paqartësia, dhe mund që të ndodhi që TIS Parku të kthehet prapë. Por, unë e kam bërë luftën time shumë qartë. Nëse TIS Park do kthehet këtu, qëndrimi im është i qartë, por qyteti Vlorës duhet kuptoj kush janë ata që po i krijojnë probleme qytetit. Edhe unë do të jem i qartë me qytetarët e mi, sepse lufta ime u zhvillua pas një kujvok, nuk pranoj asnjë lloj kompromisi, kompromisi vetëm është komoditeti i qytetarëve dhe shmanga e një konflikti social që ishte krijuar. Ju jeni dëshmitar vetë që në qytetin Vlorës u krijuan disa situata dramatike ku qytetar konfliktoheshin me staf të kompanisë dhe në Thelb janë të gjitha palët qytetarë të Vlorës. Është shumë e rëndë për mua si njëri që i përfaqësoj të gjithë të shoh që dy qytetarë të qytetit tim të konfliktohen me njëri tjetrin deri sa ndiqen penalisht ose bëhen për spital. Kjo është pa drejtë. Përse do të ndodhi kjo gjë? Në moment që ky fenomen është shumë i kontestueshëm nga opinioni publik, atëherë ky duhet të skarcohet, nuk duhet të jetë më. Është shumë e thjeshtë. Ka dhe një problematik tjetër? Më falë, është e parashikuar në ligj. Është e parashikuar në ligj. Gjitha institucionet të cilat marrin vendime, në këtë rast flas për Këshillin Bashkiak, kur konstatohet që ka reagim qytetar që janë kundra, dhe kur
kjo përforcohet edhe me një letër siç unë kam dërguar bashkisë këshillit bashkiak institucionit të prefektit. Atëherë mos përgjigje ndaj interesit qytetar është akt i pastë korruptiv dhe i dënueshëm i të gjithë atyre që nuk reagojnë. Mund të anullohet kontrata? Janë po sigurisht mund të anullohet kontrata. Çfarë kontrate? Mund të ketë janë hije. Mund të ketë një bar të rënd financiare, siç thuhet. Shiko, shteti shqiptar ka disa modalitete për ndërtimin e kontratave. Dalja nga ai koncept, nga ai modalitet është prapë një çështje që duhet kaloj në filtrat e kontrollit lart shtetit. Dhe kush ka hartuar atë kontrat, e para duhet mbaj përgjegjësi, e dyta në rast se kemi të bëjmë një kontratë që është jashtë rregullave dhe nga kanë kërkuar me përgjegjësi që s'na takojnë, dhe e dyta le të vendas zgjidhjen në gjyq. Vendas zgjidhjen në gjyq sepse gjyqi në finale unë po të citoj disa raste të eksperiencave që janë ballafaquar, ishte një marrëdhënie midis dikujt që kishte marrë lekë, dikujt që kishte dhënë lekë, dhe gjykata tha që nuk është kjo baza e krahasimit, kjo që keni bërë ju marrëveshje së bashku me vullnet të lirë, por është mënyra se si Banka e Shqipërisë e bën për llogaritjen e përqindjes interesit. Kështu që edhe penaliteti në këtë rast ka një mënyrë për llogaritje, jo siç e bëjnë ata zotrinë në kontratë, dhe aq më tepër në këtë lloj forme, por siç mund ta përcaktojë gjykata. Kështu që zgjidhjet janë, ekzistojnë, aq më tepër un kam bindje që ajo kompani kishte probleme të jashtëzakonshme edhe me seriozitetin e vet. Gjithsesi nuk dua të çfarë është thotë seriozitetin. Nuk dua të fokusohem aty, thotëm sepse nuk kam dalë që të sulmoj biznesin privat. Do të jemi qartë për këtë pjesë. Un kam dalë të mbroj interesat e qytetarëve vlonjat. Një qytet i tërë reagonte kundër një kompanie me pronar që si njifte askush dhe me tha bi nënash që zjeshti me tha tjerë bi nënash. Kjo është e pa drejtë dhe kjo nuk duhet ekzistojë. Kur thonë seriozitet, mos se keni fjalën edhe për mungesën e pagave për punonjësit, po, mos pagesën e... Po, ajo kompani nuk ka paguar pagat e punonjësve, mom ka ndërguar me dhjetra mesaje punonjës të stafit të kompanisë. Ajo kompani ka dhe problemet të tjera që disa gazetarë investigativ mi kanë ofruar, por si që thash, nuk është në qëllimet e mija të sulmoj biznesin privat. Por kur aktiviteti biznesit privat cënon interesin publik, atëherë unë kam detyrimin në këtë rast të reagoj, nësa në rast e nuk do isha përfaqësues i zgjedhur, do kisha të drejtën të reagoja, dhe unë prapë do reagoja. Ndërko, aktualisht në Vlorë janë duke u kryer disa investime të rëndësishme. Si deputeti Vlorës, si po i shikoni këto investime dhe a janë konkretisht duke u respektuar afatet? Një prej tyre është edhe Lungomare. Në fakt, ka patur në datën 1 prill një inspektim në ditën e gënjeshtrave, por urojmë që të mos jetë inspektim gënjeshtër. Ishte një mesazh mjaft i rëndësishëm i ambasadores Bashkimit Evropian, Vlautin, e cila është shprehur se deri në fund të prillit duhet të përfundojë Lungomarja, ky investim i rëndësishëm, të paktën pjesa më e madhe e tij. Mendoni ju se do të arrihet kjo, zoti Çelaj, dhe si e shikoni aktualisht hapin e punimeve? Atëherë, më lejo t'ju kujtoj se kur është hedhur lopata e parë në Lungomare, nuk kam qenë prezent. Vetëm unë kam qenë prezent nga gjithë spektri politikës. Dhe nuk isha deputet, por ama isha një qytetar interesuar që ai projekt i shumë përfolur, se do fillonte më në fund, u shpreva shumë interesuar për të marrë pjesë dhe për të parë fillimin e punimeve siç ka ndodhur edhe në rrugën e lumit të Vlorës. Nuk mund të them gjë në lidhje me Kozjatin, por ky investim ishte i shumë mirëpritur. Ajo që mua më bën të ulkokën është humbja e jetës së Kristit në atë aksident, dhe kjo e rrit koston në mënyrë dramatike. Çfarë lloj investimi të bëjmë ne tashmë, jetën e atij të riu ne nuk e kthejmë dot. Përse po e prek këtë pjesë?
Po prek sepse ne duhet të jemi human, duhet të jemi të vëmendshëm ndaj këtyre situatave. Nuk ka justifikim humbja e jetës së një njeriu. Për te kësaj, shpresoj që punimet të mbarojnë ashtu sikurse zonja Vlautin është shprehur dhe qytetarët e Vlorës më në fund të gëzojnë një lloj komoditeti sepse u bën disa vjet që kanë duruar një situatë konfuze me punime publike gjithandej dhe tashmë shpresojmë që të jetë një situatë më e mirë dhe më e mbar. Në përgjithësi si vlerëson inspektimet e tjera nëse i keni realizuar? Po, ndjekur, jam shumë optimist që po bëjmë punime. Duhet kishin filluar më shpejt disa prej tyre, duhet të ishin përfunduar tashmë. Po kjo është një lloj kërkese llogarie që ka të bëjë me stereotipin tim si njeri që vjen nga biznesi dhe që ka një lloj tendence për të përfunduar gjërat, mos e lëj punën e sotshme për nesër dhe historia të kësaj natyre. Nuk mund të vëgjistin mbi kërkant dhe të kërkoj llogari, thjesht kërkoj më shumë përgjegjshmëri për cilësinë e punimeve dhe përfundimin e punimeve në afat. Ndërkohë ka patur një problematik në fshatin Mërtiraj dhe është gjobitur dhe Alpetroli, nga inspektoriati përkatës me kërkesën tuaj të Diçelaj. Çfarë ka ndodhur dhe pse ju e keni marrë këtë iniciativë? Atëherë, në fshatin Mërtiraj, për ata që nuk e din, fshati Mërtiraj ndodhet në zonën e Selenicës, në basë krajinës së Vllainës dhe teknikisht shikon nga ana e lumit Vjos. Është një stabilimet impianti dekantimit të naftës. Ai impiant ka bërë që një pjesë e mirë të fshatit të shpërngulet në Vlorë. Shteti të investoj për shpërngulin e tyre prej vitesh. Por në shteti gjithashtu, ashtu si kurse dhe privati, kanë detyrimet e tyre për të vendosur makineri për punuese të reja, të cilat në impakt me ambientin të mos prodhojnë tymra ose mos ndotin ambientin. Situata atje ishte vërtet e frikshme, ishte një furë e 40-50 viteve përpara, nuk e di se sa ishte, me një xhak të shtramët, domethënë ishte për ta pikturuar, ishte për karikaturë dhe me një liqen nafte dhe sere i cili pasi kalon një moment i ditës hape rubineti dhe kalon dhe në prua dhe nga prua ishte një kilometr largë lumi Vjosës. E di ku përfundon lumi Vjosës? Përfundon në det, përfundon në zinxhirin pushimor dhe në këtë zinxhirin pushimor jemi neve. Jemi neve që konsumojmë produktet e detit në qytetarët e Vlorës, që konsumojmë dhe produkte kështu, do të thënë të gjalla po që e. Atëre, atësënojnë familje tonë. Pashkuar deri atje, unë po të them që kishin problemi në fshatin Mërtiraj dhe nuk bëra asin gjë për shumë se sa du të bëjnë qytetarë. Vetëm se në këtë rast më morën konsiderat denoncimi. Inspektorati shtetërori i mjedisit vati në vend konstatoi, konfirmoi problematikën dhe dënoi me 1 milion lek të reja gjob dhe pezullim aktiviteti kompaninë Alpetrol. Kaq ishte detyra ime, unë nuk mund të jem edhe prokuror dhe gjykatës dhe policë. Unë jam deputet i parlamentit shqiptar, jam ai që përcjell shqetësimet e qytetarëve, përpiqem të gjej zgjidhje jam mundësit, ose aty ku cjell më kollaj shqesimi, por janë institucionet ose kompanit në të rast Alpetrol që duhet të përgjigjet problematikave të qytetarëve. Drejtim të turizmit ka patur një iniciativë, ndoshta dhe tuajën dhe këmbulljen tuaj përse për këtë hapje si ishullit Sazanit. Si e shikoni këtë që ndodhi tashmë? Ka qenë një marrëveshje për ratifikimin e një bord një kredie 10 milion euro dhe qyteti i Vlorës ishte parashikuar asnjëherë për Vlorën. Unë ndjeva detyrimin të çohesha, të flisja
të ngrija pretendimet e mia dhe të kërkoja rishikimin e buxhetit, në mënyrë që të investoj diçka në Vlorë. Në këtë rast, unë po kam patur dhe një takim intensiv me profesorës të biznes të turizmit dhe të shoqatës të turizmit, të cilët më kanë furnizuar me informacione të ndryshme, me këndvështrime të tyret dhe me propozime konkrete për zgjidhje. I kam implementuar në atë raportin tim, i kam dalë parlamentit ball, kam bërë fjalimin, në fund fjalimit më kam pyetur dhe kolegë të mit të majtë që ju jeni opozitar, më thash nuk jam opozitar, po jam qytetar i Vlorës dhe mas takimeve të vazhdushme me ministren e ekonomisë, ajo më premtoi që do gjende zgjidhje si fillim hapja e ishullit të Sazanit për turistët. Dhe kjo është një fitore e madhe, një premtim i dytë që kam marrë prej saj dhe duhet ta falenderoj, duhet ta theksoj që kam një marrëdhënie të shkëlqyer me të është diskutimi për uljen e taksës së TVSH-s. Nga 20% është bërë një propozim për 6%, por janë diskutime që zgjasin, nuk është një proces i thjeshtë, sepse kalon në disa filtra, në mënyrë që në finale të ketë një dakordsi me gjitha palët. Ne shpresojmë, unë jam optimist, po të shohim. Ndërkohë, duke qenë tek turizmi, besoj është edhe iniciativa juaj kur keni qenë drejtor i aviacionit civil sa i përket low cost. Pra, çfarë mund të thoni tashmë që diçka e tillë ka hyrë në linjën e zgjidhjes së kësaj çështje? Nëse unë më mend, ne kemi prekur këtë çështje në intervistën e kaluar dhe unë i pata thënë që në fillim të prillit një kompani shumë serioze, low cost, do vinë në Shqipëri. Është kompania hungareze Wizz Air, është një bashkëpunim shumë i fortë i hallkave të Ministrisë së Transporteve, është merita e Ministrit të Transporteve në radhë të parë, po edhe stafit të Autoritetit të Aviacionit Civil, ku unë modestisht kam luajtur rolin tim, të cilët ndoj që në mënyrë intensive një marrëdhënie bashkëpunimi me Ministrin e Zhvillimit Kombëtar të Hungarisë dhe bën të mundur prurin e Wizz Airit, i cili në thelb është një kompani low cost, por kostot në aviacion janë të larta, dhe ta pranojmë të. Dhe kjo kompani do të punojë me kostot ulta, sepse ky është kriteri që ne kemi vënë. Atëherë, kush e kompenson deficitin që krijohet një kompani që ka dalë në tregun e përfituar? Në këtë rast, duhet ta kompensonte shteti. Merita në marrëdhënie, në negociata e Ministrit të Transporteve, është në faktin se gjithë pjesën e rimbursimit të deficit financiar të supozuar për të kompani do të ambulonte pala hungareze. Kurse Autoriteti Aviacionit Civil kalozë një rol tjetër në shpejtimin e procedurave të kontratave me kompaninë koncesionare të aeroportit, e cila nuk është se kishtë një dëshirë të madhe për të lëvizur shpejt, por këtu lozë një rol drejtori i aviacionit civil në atë kohë, i cili me hirë dhe me pahirë bëri që marrëveshjet kontraktuale të firmoseshin dhe të përcaktoheshin dhe datat. Prandaj ishte kaq besim plot që kjo do realizohet dhe kjo është një fitore e madhe për mbar udhëtarët shqiptar. Pasti Budapesti, ashtu si kurse është linja e Austrian Airlines apo Turkish Airlines, edhe linja e Budapestit në Wizz Air është një linjë që krijon një shpërndarje të gjerë në mbar Europën dhe deri në Amerikë dhe sjell kosto të ulta për shqiptarët. Unë mund t'ju kujtoj që një turist hungarez mund të vijë me 12 euro nga Budapesti në Korfuz. Korfuzi këtu afër. Atëherë, neve kemi bërë që kostot që paguen e 300 euro me Austrian Airlines, edhe më shumë se sa aq, e ti bëjmë 30 euro.
Kjo është një fitore shumë e madhe, sepse është 10 herë me ullët çmimi dhe është një merit që duhet t'ja njohim në këtë rast atyre që morëm atë punë. Revizioni civil si po drejtohet aktualisht me që ju keni qenë drejtues, si e shikoni, pra është emëruar drejtues i ri? Po, drejtues i ri është, nuk është i emëruar, është i komanduar, është një specialist e shumë e vjetër nga ministria, nga në vjetër kuptimin eksperiencës, ka gjithë eksperiencë, dhe ajo po drejton aktualisht aktivitetin atje. Ndërkohë, çfarë synon Lëvizja Socialiste për Integrim për të bërë për qytetarët në drejtim të shërbimit ndaj tyre? Vizita dhe takimi me zotin Haradinaj i deputetit Flamur Çelaj, situata politike, çfarë do të ndodhë me koalicionin PS-LSI? A do të kemi zgjedhje apo qeveri teknike? Do të votojnë qytetarët shqiptar në 18 qershor apo zgjedhje do të shtyhen? Për gjitha këto problematika, shikues të nderuar, në pjesën e dytë të kësaj bisede me të ftuar deputetin Flamur Çelaj. Ndiqni.